si shumë qytetarë të Kosovës se dhe Rushdi Hërqeli dhe Shachir Rustemi shpresojnë shumë që presidenti i zgjedhur Amerikan Joe Biden do të mbështes Kosovën në proceset politike që ndodhen para saj. Kemi respekt të gjithë shqiptarë në taj qëtina për setë njëgjë, por të ashtë mirë është edhe na me me shku pak për shtate edhe atina, me ndigju, e aji përpash më në konë Nuk po kone i përstatësën për neve, ma mërë manja më. Popovi Kosovës është mirë një atëshë qyshë presidentet e parë edhe i para fundit për kontributin që kanë dhënë për neve edhe besoj se edhe gjeneratët e reja do të kënë të njëtin kuptim dhe do të dëmajtë njëtin qëndrimë. Presidenti i zgjedhur Joe Biden që inaugurohet të mërkurën në Kosovë shihet si një nga mështetësit më të fuqishëm të liris dhe pavarësisë saj. A ju vizitoj Kosovë në muaj në gusht të vitit 2016, kur ishte nën president dhe mori pies në ceremonin e emrimit të një rrugë me emrin e djalit të ti të, të ndjerë Joseph Bo Biden. Rruga që në bank të emrë që në Bon Stil në kampin e disa qindra trupave amerikane që vazhdojnë të shërbej në kuadrë të forcave pachruajtse të udhequra nga NATO-ja në Kosovë. Bo Biden, i cili jet në vitin 2015, kishtë të shërbyer në Kosovë si kshiltar ligjor në vitin 2001. Kryetari i komunës së Gjilanit, Lutfi Haziri, një bashkpunëtor i tij i afërt atë bot, i tha zërit të Amerikës se rruga dhe memoriali i Bo Biden janë dëshmi e për kushtimit të tij për çështjen e Kosovës. Bo nuk ka dash asnjëherë mu prezantu, më prezantu ose më paraqitë se djali kujt është në në Amerikë. Përkundrazi ai e ka rujt identitetin e vetë dhe edhe emrin e ti edhe angazhimin e ti në Kosovë, duke mos u thirë në nëmën të askujt, nëmën të në asë një Prezidenti aktual Biden, në shpegjime djallit ti, bo Biden këtë në këtë rastë është nuk ka të bëjë kur gjonë, në rafshë Kosovës roli Amerikanë dhe interesi Amerikanë për posë që duhet atë popullë dhe ata njerës që i kom, kom takuë dhe i kom po nga oferë me ndi mund ka utë në tyre për qënë të lirë të barabartë në ishë Jugoslavi. Si pas Zotit Haziri, Zotit Biden në shtëpin e barë dhe bën Kosovën më të sigur për të ardhmen politike. Cëndrimet e ti, parimet e ti e, politike kërshi Kosovës, kërshi shtetëve në Balkan, e, dhe, dhe Evropën si ugrindore janë të qarta, si kristali, kanë qenë vazhdimisht cëndrimet e politike, më bështetëse për të zhvillu kretë këtë demokraci dhe fësinë e mirë pa ndërhy dhe pa pas drejtë asë kush me cenu asë teritorin e asë të drejtët e popëve tjerë por njësi i qështjeve politike i Lir Ibrahimi thot se administrata e reja Amerikane nuk do të ketë shumë kohë të merret me qështjet e Kosovës. E keqja është që administrata Amerikane do të jetë shumë e preokupuar me punë të veta, si do mos me luftimin e pandemisë, rinjallin ekonomike, sepse ka pësuar një dëmë shumë të mathë ekonomi Amerikane, si dhe prioritetet e tjera të cilat i ka në përbot, si superfëshia botërore, prandaj... E ka në frikë që nuk do të kemi prioritetin e duhur në administratën që po vjen për të marrë edhe me qërshtet e Kosovës. Zoti Ibrahimi nënvizon rëndësin e ruajtje së mitësis me shtetet e bashkuara se aljati kryesori Kosovës. Relacionën me shtetë të bashkora kanë qenë shumë afer një dështimit total, e, si që dim, ajo nuk po flitet mjaftushëm asë në këtë fushat gjëdore. Këtu duhet dhenë kreditin e duhur Zotit Hoti, si kryiminisë, sepse aja rriti që tisanoj këto, këto mardënje, edhe pse more shumë kritika nga marveshja e Vashinktonës se nuk është më e mira në botë apo të gjitha, mi pojtë pakën e, pak e ndali atë shkuarjen prapa shumë rrugë në Kosovë mbajnë emrat e personaliteteve amerikane për disa prej të cilve janë ngritur buste shtatore. Në Prishtin, Bulevardi më i madh mba emrin e ishë presidentit Bill Clinton i qmuar për rolin e ti në fushatën për t'i dhën fund luftës në Kosovë dhe mizorive të forcave serbe. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca Gjilan.